Shikojnë sa ABC News ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, jemi bashkë në këtë transmitim të drejt për drejt, ku do të përcjellim zhvillimet më kryesore. Nisim e njëherë me një operacion të policisë të Shkodrës, një operacion antidrogose kundër kultivimit të lëndëve narkotike, teksa janë sekuestruar 37.000 fidan cannabis. Për të folur më tepër për këtë dhe për të parë se kush është arrestuar dhe të tjera detaje, ne do të kemi një komunikim të drejt për drejt të kolegu Simon Shkreli nga Shkodra. Simon, të përshëndes, 37.000 fidan cannabis, jo pak, e cila është gjetur në fakt më konkretisht në fshatin Luars të Velipojës. A ka persona së pari të arrestuar për kultivimin e këtyre bimëve narkotike dhe se si është zhvilluar i gjithë operacioni? Atëherë, janë dy njerëz të arrestuar, është arrestuar, janë arrestuar dy kushrit me mbiemrin Lohja, njëri është pallur në kërkim dhe tjetri është arrestuar. Në fakt, ndërkohë që operacioni është zhvilluar në bazë të rrugëve operative, por edhe të kontrolleve të vazhdueshme nga stacioni i policisë së Velipojës, është bërë edhe monitorimi i madh të dronit, ku edhe kanë pikatur se ku mund ketë një lloj veprimtarie kriminale. Janë regjistruar të dy personat cilët po punonin në këto sera, minisera, ku edhe pas konstatimit dhe pas këshyrjes së terrenit janë konstatuar njëri nga ata është arrestuar, Naser Lohja është arrestuar nga ana policisë, Plum Lohja është pallur në kërkim, të cilët janë filmuar duke punuar në këto sera që janë faza e parë e mbjelljes së kanabisit, duke qenë se tashmë fillon faza e dytë, përgatitja e terrenit dhe mbjellja pra nga farë në kubik, pastaj në bimë e cila mbillet në tokë dhe për të arritur deri tek korja dhe marrja e pra korja e kanabisit dhe nxjerrja e saj në treg. 37.000 kubik lëndë narkotike, është një sasi shumë e madhe. Kujtojmë këtu se e gjithë kjo tashmë është pjesa për Jula kur çdo gjë përgatitet. Kujtojmë këtu se edhe gjatë vitit kaluar ka pasur disa parcela të cilat në zonën e kësaj zone, pra zonën e Luarzës, pjesë të Velipojës, cilat dollet në afërsi të Lumit Buna dhe në afërsi me Kufirin, ka pasur asgjestim të disa parcelave me lëndë narkotike. Kjo edhe për vetë fakti janë zonat cilat kanë mundësi edhe janë më të leta se sa zonat e Dugagjinit, por që edhe transporti dhe trafikimi përmes Kufirit në drejtim Malizi dhe më pas për në vendet e ndryshme të Ballkanit, ku kryesisht kryeson Bosnia si themi kështu marse ose importuese e kanabisit që vjen nga Shqipëria dhe Mali i Zi, bëhet edhe më lehtë se sa kultivimi apo edhe transportimi nga ana e zonës së Tukagjinit. Dhe nisur nga këto rrethana, Simon, ky është një operacion që do të vijojë nga policia e shtetit, flas për monitorimin nga ajri të gjitha zonave të cilat kanë potencial më të madh për të kultivuar kanabis? Po pa tjetër që ka vijuar dhe vion kjo loj, këto operacionet të policisë vijojnë pa ndërprej në gjithë teritorin e qarkut të Shkodrës, sidomos në ato zona ku dyshohet se ka pasur dhe ka veprimtari të ndryshme kriminale. Zona Dugagjinit, zona në Shkodrës, janë zonat cilat njifen, zona malësisë e male. Monitorimi vazhdon përgjatë gjithë kohës kur bëhen përgatitja e farës, e mbjellës e kubikve, kohët e fundit kemi pasur edhe të arrestuar të cilët kanë transportuar farë kanabisi, e cilat, më hënë, është faza cila përgatitet për të mbjellë dhe me pas për të nxjerrë fidanin dhe me pas për të mbjellë në tokë dhe për të marrë sasin. Ndërkohë, diçka, të bëj një pyetje, Simon, sa i përket operacionit të fundit të policisë dhe arrestimit që ka realizuar dhe kryer. Personi i cili është arrestuar, ishte i punësuar për ruajtjen e këtyre serave dhe për kultivimin e kanabisit, apo le të themi janë pronar të këtyre serave? Se ndodh gjithmonë që, ose shpeshherë të paktën që arrestohen personat që kujdesen, që janë të punësuar nga grupe kriminale dhe autorët, ose le të themi pronarët real, asnjëherë nuk arrestohen. Çfarë mund të themi për këtë rast? Zakonisht në këto raste, këto persona qëllojnë rastësisht aty, në momentin e gabuar, në kohën e gabuar, dhe nuk merret vesh kush është pronari, kush është punëtori, cila është puna tyre, por realisht personat në fjalë janë filmuar, janë dokumentuar provat ligjore ndaj tyre, pak deri tani
nga ana policisë dhe më pas do vijoj akuza. Por deri tani këta persona të cilët ndodhen aty as nuk janë shprehur se pra personi i arrestuar ka Serdoja, as nuk e shprehur se është pronari, por thjesht se ka qelluar në momente ka kaluar ka parë se çfarë po bëhet në këtë zonë, por jo se ka të bëjë me kanabisin. Pra thjesht i mohojnë të gjithat. Kujtojmë këtu që shpeshherë ka ndodhur që personat të cilët janë arrestuar edhe në zonat e malësisë së madhe ka pasur personat të cilët janë filmuar nga ana policisë, por që kanë mbajtur dënimin dhe realisht nuk kanë qenë personat të cilët kanë kultivuar bime narkotike, por kanë qenë personat të cilët janë filmuar në momentet kur janë vendosur kamerat për të filmuar dhe jo personat real. Dhe kjo ndodh shpesh, ka pasur raste siç është rasti edhe i vritit të malësisë së madhe ku për shkak të kanabisit edhe janë vrarë kultivuesit njëri me tjetrin. Kemi pas dy viktima dhe një person i cili vetëm para pak muajve është arrestuar. Pra, problemi më i madh në territorin e qarkut të Shkodrës, sidomos në këtë periudhë, është se pjesa më e madhe e fermerëve, ta quaj kështu, në vend që të kultivojnë tokën me domate dhe me produkte të sinës, e kultivojnë me kanabis, pavarësisht se shpeshherë është me rrezik shumë të madh. Por këta janë fermerët kryesor sot. E kuptoj. Mirë, Simon, unë të falenderoj shumë për këtë raportin të drejtë për drejtë. Mirë, do të lidhemi këto momente me kolegen e Sjona Konomi. Pas e sekundër kemi raportuar edhe më herët, sot për herë të parë është bërë mbledhja e grupit, le të themi, negociator mes palëve pas marrëveshjes së arritur mes Partisë Socialiste dhe rithemelimit grupit, i cili në fakt do të negociojë dhe do të shërbejë për votimin e ligjeve më të rëndësishme që sigurisht kërkojnë një shumicë të cilësuar të votave. Por se çfarë është diskutuar në këtë mbledhje, e cila ka përfunduar, do të na sqaroj kolega Sjona Konomi. E sonatë përshëndes, ka përfunduar edhe mbledhja e parë e grupit negociator. Çfarë kanë diskutuar palët? Ishte më pak se një orë ky takim e këtij grupi puna për të kërkuar dialog për çështje që kërkojnë konsensus, pra kërkojnë 84 vota ose më shumë se kaq, por kjo tryez sot nuk u mor me çështje konkrete. Ata rikonfirmuan se prioritet për të grup punë është reforma zgjedhore, por kanë lënë detyrë palët rreth përkatës që në një takim të dytë të vinë me një listë çështjes ku përfshihen të gjitha ligjet apo të gjitha çështjet që do të jenë objekt pune e këtij komisioni. Reforma zgjedhore është prioritet, por sa i takon amnistisë penale, than se është një çështje e pavarur nga reforma zgjedhore, një çështje praktikisht më e thjeshtë dhe se lanë të hapur mundësinë që potem dakordësia për amnistinë penale javën tjetër të mund të bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë mes kryetarëve të grupeve, pra zotit Çuçi dhe zotit Bardhi, ndërkohë që të tjerat dhe kryesisht reforma zgjedhore do të jetë pjesë e kësaj tryeze që drejtohet nga Bylyk Bashi dhe Gjiknuri, njerëz të cilët që nga viti 2011 e këtej kanë qenë krye negociator të dyja palëve për reformat e vazhdueshme zgjedhore që janë bërë në vend. Do duhet ta mbyll këtu këtë raportim për të krijuar hapësirë për kryetarin e kuvendit për të larguar me automjetin e saj sepse kemi bllokuar rrugën. Dhe mund të komunikojmë tutje. Në rregull, mirë, Sjona, mirë gjithkohon tënde për të pozicionuar dhe sigurisht për të luar rrugën lëvizjeve të kryetarës të kuvendit. Ndërkohë do të rilidhemi pas pak sërish me kolegin Sjona Konomi për të nësjeruar akoma më tepër rreth diskutimeve në këtë takim të parë, por le të shkojmë në një tjetër lidhje, pasi ka patur po ashtu një zhvillim shumë të rëndësishëm edhe në gjykatën e Lushnjës dhe për këtë ne do të komunikojmë me kolegen Valbona Davidi. Kjo gjykatë ka dënuar me burg 12 persona, 12 persona të cilët janë kryeinspektorë, inspektor të mbrojtjes së territorit, punonjës të policisë, gjithashtu edhe persona të tjerë të cilët kanë lejuar ndërtimin e 37 objekteve të palishme në një hartë kohor prej 18 muaj. Lidhemi me kolegen Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes, 12 persona të cilët dënohen me sa vite burgi janë dënuar dhe çfarë vepra penale rëndojnë mbi to? Po, bëhet janë për një, le të themi për një mega operacion të policisë disa muajve më parë, më pas një hetim intensiv i prokurorisë për të zbatur dhe dokumentuar ngjarjen. Në fakt duhet të themi se vetë prokuroria e ka tubetuar letë një arrestimin e zyrtarëve të inspektoriatit të bashkisë të Lushnjës
si një goditje e rënd ndaj veprës penale konkrete që është ndërtimi i palishëm apo korrupsioni në rastin e zyrtarëve. Dhe bëhet fjalë fakt për 4 zyrtarë të lartë të inspektoriatit të bashkisë së Lushnjës, që janë Gjergji Mëhili, ish kryeinspektori i KMT-s, Isa Buzi, ish kryeinspektor i KMT-s, Kudret Sulo dhe Xhezmiz Lali, inspektor. Këta të fundit, me sa duket, kanë qenë në detyrë deri në momentin kur prokuroria disa javë përpara kërkoi pezullimin e tyre nga puna për shkak të hetimit që kishte nisur ndaj tyre. Është një hetim i cili ka nisur ose një ngjarje e cila ka filluar prej vitit 2019, ta persona, pra zyrtarët e inspektoriatit të Lushnjës, të bashkisë Lushnje, kanë lejuar ndërtime apo restaurime të ndryshme në harkun kohor të vitit që fillon nga vitit 2019, që nga gushti, prilli, gushti vitit 2019 dhe përfundon në mars të vitit 2022. Janë 37 ndërtime të palishme dhe konkretisht, prokuroria thotë se në 25 raste të ndërtimeve të palishme, nuk janë bajtur akte konstatimi, vendime për dënimin me gjob, apo vendime për prishje objektit të palishme nga Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit të Bashkisë Lushnje, kurse në 12 raste të ndërtimeve të palishme, janë marrë masa administrative, thotë prokuroria, vetëm pasi kjo e fundit ka kërkuar ose ka marrë informacion në Bashkinë e Lushnjës për këta zyrtarë. Pra, duket se ka qenë një ndërhyrje e prokurorisë për të dhënë ose për të marrë masa ndaj objekteve dhe ndërtimeve në fjalë. Gjithsej kemi, sikurse kemi thënë, 6 zyrtarë, sepse janë edhe 2 punojës policie të cilët akuzohen për korrupsion, të cilët janë dënuar me nga 16 muaj, 2 efektiv të policisë të cilët kanë marrë 16 muaj burgim, ndërkohë që sa i takon inspektorëve dhe kryeinspektorëve, këta janë dënuar me nga 6 muaj për duke përfituar nga dënimi shkurtuar, dënimi i tyre ka shkuar në 4 vjet. Personat e tjerë që janë qytetarë, janë 3 qytetarë, të cilët mendohet që janë ose të paktën nga njoftimi i prokurorisë mund kuptojmë se janë personat në cilët në tokat e cilëve është ndërtuar apo kryer ndërtimi i paligjshëm, janë dënuar me kusht me 4 për 4 vjet. Pra dënimi i tyre është pezulluar për 4 vjet, nëse që do të thotë se në rast se përsërisin të njëjtën vepër penale do të shkojnë. Mirë, ishim me kolegen Valbona Davidi teksa po raportonte për gjitha veprat penale. Valbona, jemi sërish bashkë. Më dëgjon? Do të dëgjoj. Pati një shkëputje shumë të shkurtër, nuk e di se ke diçka tjetër për të shtuar? Ishte e gjitha kjo në fakt një informacion voluminoz, sikur se e thamë edhe në lidhjen e mëparshme, që duhet të zbardhen, detajet duhet të zbardhen, ku janë ndërtimet, ku kanë ndodhur, ku janë bëhet fjalë për ndërtime masive, si që janë në rastet e bizneseve, apo bëhet fjalë për ndërtime thjesht të banesave të qytetarve, është një vendim i gjykatës, i cili ka dalë ditën e djeshme, dhe që për momentin është i pasbardhur, qoftë edhe dhe ne nuk kemi ende edhe abstraktin e vendimit. Pra, të paktën do duhet të presim disa ditë për të zbardhur ose për të parë vendimin e zbardhur të gjykatës për të kuptuar edhe detajet e gjithë këtij, le të themi, operacioni të prokurorisë dhe të policisë. Valbona Davidi, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Fieri dhe gjithë informacionin që përcolli sa i përket edhe këtij zhvillimi, ndërkohë ndalemi të tjera lajme. Një aksident me vdekje ndodhi mbrëmë në Fier, në vendin e quajtur Kryqëzimi i Grecalis, një 20 vjeçar duke drejtuar një mjet tip Range Rover ka përplasur një 50 vjeçar teksa po ecte në këmbë. I plagosur i u dërgua me autoambulancë në spitalin e Fierit, por ka ndërruar jetë pak momente më pas. Policia ka shoqëruar në komisariat të Riun, i cili shkaktoi aksidentin e rënd. Qeveria ka ekzekutuar vendimin e gjykatës europiane për të drejtat e njeriut duke dëmshpërblyer familjarët e viktimave të Gërdecit. Në vendimin e Këshillit të Ministrave të kësaj të mërkure është vendosur dëmshpërblimi financiar i kërkuar nga Strasburgu për 17 persona të plagosur dhe familjarë të viktimave të tragjedisë së Gërdecit. Në vendimin e nëntorit të vitit 2023, gjykata e Strasburgut urdhëroi dëmshpërblime 12.000 euro për Zamira Durdaj dhe Feruzan Durdaj, ndërsa nga 10.000 euro për 15 persona të tjerë, vlera totale dëmshpërblimit arrin në 170.000 euro, shumë e cila do të përballohet nga fondi rezervë i buxhetit të shtetit të këtij viti. Mirë, një shkëputje shkurtër, rikthehemi pas në studio. Mirë,
kthyer nga transmetim të drejtë për drejtë, ne vjen do të flasim për një mas në fakt që është marrë nga Bashkia e Lezhës sa u përket bizneseve, pikërisht për ato biznese të cilat nuk do të shlyhen detyrimet e prapambetura që i kanë bashkisë, nuk do të pajisen me leje për stacionet e plazhit përgjatë sezonit turistik. Do të na sqarojë më tepër kolegu Gjergj Figuri, lidhemi në këtë moment. Gjeri, të përshëndes, duket një mas jo shumë e lehtë për bizneset, por nga ana tjetër le të themi e drejtë, në mënyrë të tillë që bizneset të shlyejnë detyrimet e tyre. Si është pritur kjo mas, ky vendim nga ana e bizneseve dhe sa do ndikojë kjo në reflektimin nga ana e tyre në mënyrë të tillë që të shlyejnë detyrimet? Në fakt, Fabiola, kur flitet që këto dëmtor janë pikërisht hotelet dhe stacionet e plazhit, e bën më të lehtë aplikimin, por sigurisht nuk do të jetë diçka e mirë për subjektet që janë dëmtorë, por që në fakt është një dëbi për të cilën ata kanë shkruar një kontratë për të cilën duhet paguajë. Në fakt janë 68 subjekte të hotelerisë nuk kanë shkruar detyrimet e prapambetura, kryesisht taksën e fjetës në hotel. Dhe sigurisht konsiderohet një shifër shumë e lartë pasi është rreth 29% e totalit të hoteleve që operojnë në zonën e Shëgjinit, por kështu bën fjalë edhe për 16 subjekte që kanë marrë në kontratë zonat e plazhit për të administruar e për të cilat sigurisht kanë mbetur debitor. Nisur nga këto kushte, sigurisht Bashkia e Lezhës i ka rikujtuar atyre jo vetëm thjesht debin, por edhe faktin që nëse ata nuk shlyhen këtë detyrim të prapambetur që në përkukreshëm vetëm i vitit 2023, po ka dhe subjekte që në fakt kanë borxhet të trashëguara që nga vitit 2021 apo 2022 nuk do të pajisin këtë vit me stacionet e plazhit dhe janë pikërisht këto hotele të cilat janë kërkuesit kryesor të hapësirave të plazhit, ashtu siç janë edhe subjekte të tjera që në fakt kërkojnë që të pozendojnë hapësirë plazhit kryesisht në zonën e Shëngjinit. Duhet të theksuar që në fakt në momentin e aplikimit të kryer tashme për të përfituar stacionin e plazhit, janë më shumë se 26% e këtyre aplikuesve që figurojnë ende pasiv në çmimin e kontratës të biznesit dhe për të cilat është kërkuar që më njëherë të bën aktiv, ndërkohë që janë 34% e aplikuesve aktual që rezultojnë të jenë debitorë, ndërkohë është kërkuar edhe deklarimi i pasurisë, një kërkesë që në fakt duket se është kërcuar vetëm në masë 1% në totalit gjithë bizneseve, pra janë rreth 3000 biznese që operojnë në Lezhë, por vetëm 34 për tyre tashmë kanë aplikuar për të dorëzuar dokumentet e pronësive, që i bërnë ata sigurisht edhe... Me gjitha të gjerë, si shkunde për shemë e këto plane, është kryetari bashkisë i cili ka zhvilluar edhe një takim me bizneset, ku edhe e ka sqaruar shumë mirë këtë masë dhe penalitetet që do të kenë të gjitha bizneset që nuk shlyejnë detyrimet, ndjekim një pjesë nga fjala e tij. Ne japim shërbime, i krijojmë ndihmëri biznesit me ushpre, me diskutu, me pas rrugën e lirë në bashki. Që të kryetari bashkisë dhe i shtu, dhe nga nga tjetër ka kompani të rëndësishme në menaxhimin e plazheve që janë debitorë në taksa. Nëse nuk do të shlyhen detyrimet që janë në bashki në formën e taksave, ne do të operojmë pa diskutim me mos lëshimin e lejeve të stacionet të plashtë. Qa kuptimi ka, ti nuk je taksa pagus, ti nuk e një fare bashkim. Ka një problem që lidhët me taksen e fjetës. 30 ditë kalendarike ju kërkum, atërë si dhe abem, dhe ngemi task force si vetë, me gjithë institucionet, dhe dhe shkojmë dhomën dhomë. Të prishim sezonë, dhe shkojmë dhomën dhomë, dhe të abem këshu, apo dhe të abem ashtu. Lejë të diskutojmë, si dhe të abem. Para të lekë dhe vjetra për person, është shumë qesharake, është super qesharake. Shëngjini do këtë disa nërhyre të shpejt atë ashti. Do këtë nërhyre në sistemin energetik, që do bëhet me njëherë, pra do këtë një forcim të ndjeshëm që nuk do këtë ma problematik. Dhe do bëhet para sezonit. Besoj se javën tjetër ose mërna 10 ditë që fillon rruga nga
nga kunja në Hidrovor, ne do t'i japim verës drejtim dalës, për arsye se rruga duhet 5 metra, se nuk e lem më shumë, jo. Toka është qik problematike. Ndërkaq, gjerë sekundore ndoqëm, janë parashikuar të tjera investime në Shëngjin, apo jo, për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Të gjitha do të zhvillohen para sezonit turistik. Në fakt, sa i përket energjisë elektrike, dihet që ka qenë një problem serioz për shkak të zhvillimeve të hoshme që ka pasur Shëngjini në ndërtimet e reja, duket se kapaciteti punizues nuk ka qenë programuar për të përgjigjur pikërisht kësaj rritje dhe jo në pak rase energjia shtyrë në problem dhe dihet të mungesë energjisë shkakton më pas i sër efekte zinxhirë tek biznesin, por edhe tek pushuesit. Ndërkohë ajo që është shumë e rëndësishme është tendenca për të ulur trafikun drejt rrugës qyre të Shëngjinit. Dhe rruga nga Kunja në Hidrovor është një segment që do të ndikojë pikërisht për të ndikuar në uljen e trafikut dhe për të krijuar një dalje tjetër të re krahas asaj ekzistuese, në mënyrë që pushuesit që duhet largohen më pas nga Shëngjini, kryesisht ai i punjavës që mbi popullon këtë zonë turistike, të ketë mundësi të dalë mirë në superstradën në drejtim të Shkodrës apo Tiranës dhe dio lirisht një trafik më i qetë. Ndërkohë, pa diskutim që kallët e tjera ndërhyre që pritet të kryen në prag të sezonit dhe tashmë ka nisur duke ju referuar faktin se marrur edhe nga eksperienca viteve të tjera tashmë nuk duhet pritur më qershori për vizitorëve. Por shumë rëndësishme të nisën shumë herët pasi që në fillim të majit Shëngjini dhe gjithë zona bregdetare e Lezhës në fakt ka frekuentim, ka popullim dhe kjo bën që këto ndërhyrje, këto investime të kryen shumë më herët në mënyrë që më pas mos kemi jo vetëm probleme sa i përket lëvizjes vizitorëve, pushuesve e qytetarëve të Lezhës në Shëngjinit, por pa diskutim për të ndikuar pozitivisht në ulljen e trafikut në shmangjen e një kaosi që është krijuar për shkak të një rruge që nuk përballon një flux kaq të madh mjetesh hyrës edhe dalës drejt Shëngjinit. Gjergj Figuri, të falenderoj për raportimin dhe informacionin që për sot. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë, një shkëputje e shkurtër rikthehemi më pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë dhe do të lidhemi me kolegen Edisona Skënderi për të folur në fakt për skemën e sigurimeve shoqërore në Elbasan dhe më konkretisht për fermer. Dhe janë rreth 290 fermer më shumë, të cilët i janë bashkuar kësaj skeme. Për më tepër, kolegja do të na informojë në një raportim të drejtë për drejtë. Lidhemi në këtë moment. Edisona, të përshëndes, ka 290 fermer më shumë të cilët i besojnë kësaj skeme dhe që regjistrojnë. Megjithatë, çfarë mund të themi edhe pse është në rritje krahasuar me vitet e kaluara, a është në objektivat e përcaktuar ose të pritshëm? Ju përshëndes, mbeten ende fermer për të regjistruar në mënyrë që të kapen pritshmëritë që janë vendosur tashmë nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore, një mundësi për fermerët, por shifrat duket se janë në trend pozitiv, pasi afro 300 fermer nga viti në vit i shtohen listës e fermerëve të cilët tashmë janë të siguruar dhe padyshim që sigurimi i tyre ka edhe një sër përfitimesh të tjera, sidomos në vitet që do të vinë, pasi sigurimi është afatgjatë dhe padyshim ka efekte pozitive sa i takon ekonomisë të gjithë fermerëve të cilët sigurohen. Nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore në qytetin e Elbasanit, tash bërë me dije në fakt se aktualisht ja figurojnë të regjistruar rreth 5.000 fermer, por që pritshmëritë të shkojnë deri në 14.000. Pra vende për të siguruar dhe për të përfituar nga mundësitë e ofruara janë të shumta, ndaj një ftesë për të gjithë fermerët që të sigurojnë të ardhmen e tyre dhe të sigurohen në pran Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Ndër faktorët, si pas specialistëve të ISSH-s, të cilët duke se kanë dedikuar deri diku në numrin që mbetet konstant nga viti në vit, ka të bëjë me
emigrimin kryesisht në zonat rurale të qarkut të Elbasanit, ku pjesa më madhe e atyre që merren me bujqësi duket se kanë emigruar, por gjithashtu edhe faktorët ekonomikë nga njëra anë janë ndërë besoj edhe kryetari i degës e kontributeve në qytetin Elbasanit i sqaron akoma me detaje se cilat janë faktorët në fakt që ndikojnë që këto pritshmëri ose objektiva të mos arrin. Ndikim në këto momente intervistën që ti ke realizuar dhe rikthehemi sërish në lidhje bashk. Fermerët janë bërë të ndjeshëm ka shi sigurime shoqërore. Një numër i konsiderueshëm fermerësh vijnë sigurohet derdhin kontributet të sigurimit shoqëror për të përfituar pension pleqërie, pension invaliditeti, pension familjar dhe të ardhur nga për femrat për nga barlindjet. Por një numër i konsiderueshëm i tyre akoma nuk afrohen. Nuk afrohen thjesht se nuk e kanë kuptuar akoma përfitimet që kanë nga skema sigurimi shoqëror, por nuk afrohen edhe një pjesë për arsye ekonomike. Fermerët sipas ligjit sigurimi shoqëror janë të detyruar secili fermer që ka mbush moshën 16 vjeç dhe zhvillon aktivitet bujqësor dhe blegtarar është i detyruar të paraqitet pranë organeve të sigurimit shoqëror dhe të derdhë kontributin e tyre. Në çdo anjësi ose njësi administrative ne kemi inspektorët tan aty që janë pranë fermerëve. Fermerët shkojnë te këta inspektor dhe marrin sqarimet për kase për të sqaruar për përfitimet që kanë nga ligji i sigurimit shoqëror. Në kontributin vullnetar vijnë dhe sigurohen persona që nuk janë siguruar në sektorë të tjerë, që nuk janë punësuar në sektorët publik privat dhe për të plotësuar këto boshllëqe vijnë derën kontributin e sigurimit vullnetar. Ne për vitin 2023 kemi pas rreth 5100 fermer të siguruar. Por nga bilanci që bëjmë neve, se si sesioni bëjmë bilancin e popullsisë agrare, do të ishin 14300 fermer. Pra ne jemi akoma në tregus shumë të ulët se jemi rreth 36% e fermerëve që afrohen pranë nesh. Pjesa tjetër nuk është afruar akoma. Kjo këtu ka të bëjë më shumë dhe emigrimi i popullsisë. Një pjesë e konsiderueshme atyre kanë ikur, pavarësisht se ne te bilanci dhe mund t'i evidentojmë, por nuk janë në Shqipëri. Edisona, restiroj mjaftë mirë edhe zotria që ti ke marrë një intervista i përket edhe disa prej arsyeve që nuk janë pjesë dhe nuk bëhen pjesë e skemës e sigurimeve shoqërore, me gjitha ta i tha që janë dikute 5100 fermer. Këta të cilët tashmë janë pjesë, a janë të kënaqur nga jo që fara ta përfitojnë? Pa dyshim, pasi është një mund të quaj një investim për të ardhmen e gjithë të cilit, duke qenë se pasi të mbushin në moshën për të dalë në pension, të gjitha ta fermer të cilët janë të siguruar, do të përfitojnë edhe për pensionin si pas ligjit shqiptar. Për të gjitha ta fermer të cilët kanë ende dyshime dhe nuk din se kur të drejtohen, në të gjitha njësit administrative të qarku të Elbasanit, janë të tuar personat të autorizuar pra në njësive në mënyrë që të informojnë qytetarët, fermer, të cilat duan të fute në skemën e sigurimeve shoqërore mbi procedurat që duhet të ndjekin. Çdo fermer që ka dëshirë të bëhet pjesë e sigurimeve shoqërore përmes sigurimit vullnetar mund të drejtohet pra njësive administrative për të njohur me dokumentacionin e nevojshëm dhe më pas me të gjitha hapat ligjor që duhen për të regjistruar dhe më tej për të bërë pjesë të skemës së kontributeve shoqërore. Një investim që mund të quajmë për të ardhme në tyre, pasi si që tha edhe specialisti i Institutit të Sigurimeve Shoqërore, jetës nuk i dihet asnjëherë, mund të ke nevoj në të ardhme për ndihmë ekonomike, ndaj kjo shihet si mënyra më e mirë për të përfituar. Ndaj, të gjitha ta që duan të regjistrohen, mund të paraqiten pra njësive administrative. Edisona, të falenderoj për këtë raportim. Falenderit. Mirë, në vijim do të flasim për pasojat e të qëndruarit shumë gjatë, kryesisht të fëmijëve të cilët qëndrojnë shumë gjatë të ekspozuar për balë televizorit, për balë aparateve celular, të cilët kanë pasoja në të folurën, kanë pasoja në shikim, kanë pasoja në zhvillimin e trurit të fëmijës. Dhe për këtër do të flasim e kolegun Elidon Berberi, cili në fakt së fundmi ka marrë një intervistë dhe ka biseduar me një okulist në Gjirokastër, ku tregon se sa shqetësues është ky fenomen dhe se sa në rritje është numri i fëmijëve të cilët kanë probleme ndër të tjera me shikimin. Lidhemi me kolegun Elidon Berberi. Thank you.
Elidon, të përshëndes, si pas asaj që mjekët thonë, okulistët thonë, duke se çdo ditë ka fëmijë të cilët shfaqen me probleme me shikimin, me dhimbje koke, por edhe shqetësime të tjera. Çfarë sugjerojnë mjekët, sepse shkaku ne dim, vjen nga qëndrimi i gjatë në telefon, dhe ka vetëm pasoja me sa duket dhe jo gjërat të mira. Por, si pas mjekëve, çfarë rekomandojnë? Sepse që fëmijët të shmangen që përdorim të telefonin ndoshta në ditët e sotme duket e pamundur, megjithatë duhet ketë një kohë limit, apo jo? Sa rekomandojnë mjekët? Në fakt, Fabiola është një fenomen të përshqetësues, të paktën nga statistikat që janë të regjistruara pranë klinikave në Gjirokastër, ku për fat të keq kemi një rritje të për të ndjeshme të numrit të vizitave që mjekët okulist kryen ndaj qytetarëve të cilët paraqiten për ndihmë mjekësore pranë këtyre klinikave, dhe për më tepër mosha e fëmijëve të mitur, ku sigurisht faji kryesor në këtë aspekt bie edhe mbi vetë prindrit, të cilët janë ata që i lejojnë fëmijët e tyre të përdorin kotë të tepërt aparaturat digitale dhe sidomos aparatin celular. Në qoftë se do të flasim për rritjen e vizitave, ato shkojnë mesatarisht deri edhe kemi patur edhe raste deri në 30 vizita në ditë, ku sigurisht që këtë është një faktor tepër negativ, duke patur parasysh edhe pasojat që jep rezatimi i te për të jo vetëm i aparatit celular, por edhe lojrat që këta fëmijë lozin, apo edhe që ndrymi pranë ekranit të televizorit. Mjekët tonë të paktën si pas Kristaq Gjumbit, mjekët okulist që unë edhe kam intervistuar dhe biseduar, më shprehur që nuk duhet të qëndroj më tepër se 60 minuta në ditë. Ndërsa, në qoftë se do kemi një bëzhgim, ashtu si që edhe ne shohim edhe vetë rëndom, janë me orare të tepruara, të tepërta të fëmijëve të cilët të po kthehen në një pasion edhe në një lloj lidhje me aparatet celular, ku shohim programet e tyre të preferuara. Por kjo dhe sigurisht që ndikon tepër negativisht në sistemin të tyre nervor, pasi rezatimi i tepër, qëndrimi i tepër para këtyre aparateve celular, në rastin konkret, shoqërohet me shrëngullim të sistemit nervor, i qon ta në sjellje agresive, humbasin regjimin, ushqimin, orët e gjumit, edhe ndoshta edhe patë keq deri në obezitet. Kështu që është tepër është rëndësishme që të moderohet koha e qëndrimit të fëmijëve në televizor apo përballë aparateve celular. Ndërkohë Kristaq Gjumbi është mjeku okulist që ti e ke marrë në intervistë dhe që sqaron më mirë këtë fenomen dhe pasojat, po ashtu edhe këshillat e ndjekim. Problemi i aparaturave që përdoren sot, aparaturat digjitale, si që janë kompjuteri, televizori, celulari, smartphone e tjera, ndikojnë, patjetër që ndikojnë tek fëmijët, në kuptimin kur përdoren për një kohë të gjatë dhe pa kriter. Në qoftë se ato përdoren me kriter, nuk japin asnjë shqetësim. Në qoftë se përdoren pa kriter, në qoftë se përdoren me kohë të stërgjatura, atëherë mund të japin probleme si skuqje, irritim, dhimbje koke dhe një predispozicion për të shfaqur miopinë. Në qoftë se një fëmijë nuk ka miopi, në qoftë se përdor për një kohë shumë të gjatë këto mjete, atëherë ekziston mundësia që të shfaqet miopia nga përdorimi i stërgjatur, ose në qoftë se ka miopi, predispozicioni për të rritur më shpejt numri i miopisë në varësi nga mosha. Mirë është që fëmijët të përdorin me kohë të përcaktuar dhe jo më tepër se një ose një orë në ditë, dhe mirë është nga përdorimi i aparaturave, ato duhet të kenë disa kushte. Në radhë të parë, të gjitha këto aparaturat që përdorin kompjuteri, smartphone-i, televizorit, duhet të kenë ekranin të pastër. Duhet të kenë ndriçim të mirë, duhet të marrë në një distancë të caktuar, jo shumë afër, 20-25 cm. Duhet që mbas çdo 20 minutave të bëhet 20 sekonda pushim. Me sa kemi parë, ne kemi pas raste me fëmijë të cilët kanë ardhur me probleme shqetësuese. Jo probleme shqetësuese në kuptimin që janë shumë serioze, po të patën me dhimbje koke, me skuqje të syve, me lotim,
Prandaj u këshillohet prindërve që të mos i lënë fëmijët të përdorin për një kohë më të gjatë se një orë në ditë këto mjete që janë të domozoshme, por janë një kohë që edhe relativisht të dëmshme që përdorin për një kohë më të madhë sa duhet përdorur. Mirë, Elidon, unë të falenderoj për raportimin tënd të drejtë për drejtë nga Gjirokastra. Faleminderit. Tregu i punës në Shqipëri kërkon gjithnjëherë më tepër profesionist, ndaj do të rritet edhe më shumë vëmendja në arsimin profesional. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha në Vlorë se do të ngrihet një shkollë për aviacionin. Zhvillimi ekonomik i Shqipërisë dhe tregu i punësimit po kërkojnë gjithmonë më shumë profesionist. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku, duke folur në konferencën kombëtare për arsimin profesional, u bëri thirrje të rinjve të orientohen drejt zanatave, duke vënë fokusin në sektorin e turizmit apo bujqësisë. Ndërsa njoftoi se së shpejti do të hapet përsëri aplikimi për elektricist, pasi nuk janë plotësuar nevojat. Nga 18 deri në 25 vjeç. Pikërisht për të krijuar një fuzion midis armatës së elektricistëve dhe të gjithë teknikëve që ne kemi, por që sot ka një mosh rreth 50 vjeç mesatarisht, me një prurje të re, me një gjak të ri për 303 vende pune. U plotësuan rreth 210 me këtë frekuencë moshe, pra nga 18 deri në 25, dhe tani do të hapim një thirrje të re nga 25 deri në 30 vjeç. Është shumë e rëndësishme sot të kuptohet që vendi ynë ka arritur një maturi të tregut ekonomik. Zëvendës kryeministri a bëri të ditur që në Vlorë do të hapet së shpejti një akademi aviacionit civil, duke mashtys zhvillimin e këtij segmenti të tregut. Kemi zgjedhur Vlorën, pasi aty do të zhvillohet poli më i ri i aviacionit. Kemi zgjedhur Vlorën edhe me parashikimin për të pasur një shkollë profesionale, pra një akademi profesionale të aviacionit, ku do të akomodohen dhe të gjithë simulatorët pasi ashtu punohet, deri sa ti arrin që të depërtosh brënda në një aeroport për shkak të kushteve të sigurisë, dhe të konvikti që duhet të jetë i kostumizuar për këta nxënës dhe student. Në vendin tonë, arsimi profesional ofrohet aktualisht nga 29 shkolla profesionale dhe 10 qendra të formimit profesional në të gjithë vendin. Lëvizja e automjeteve në Sunazën Lindore të Tiranës ndryshoi nga dita e djeshme. Detaje për itineraret e reja të qarkullimit dhe segmentet ku ka ndryshime, do ne e sjell kronika në vazhdim. Duke filluar nga kjo e mërkur, qarkullimi automjeteve pran rreth rrotullimit të terminalit lindor të kryeqytetit në drejtim të Unazës që të çon në Tiranë ka devijuar. Automjete që vinë nga Farka drejt rreth rrotullimit të Teg për të kthyer djathtas për në Tiranë nuk janë të detyruar të kalojnë më aty. Ende pa arritur tek rreth rrotullimi, merrni kthesën djathtas e cila do t'ju nxjerrë direkt në Unazë pran rreth rrotullimit të Saukut. Automjetet që vinë nga Farka, po themi, ose nga pjesa lindore e Unazës, vinë pa u futur tek rreth rrotullimi, devijojnë në rampën dalse për në Tiranë, që është kjo rampa që ne po flasim aktualisht. Ky devijim i lëvizjes do të jetë i përhershëm dhe do mundsoj lehtësi më të madhe për drejtuesit e mjeteve, të cilët tashmë nuk do të shtojnë trafikun në rreth rrotullimin e Tegut. To automjete që nuk e kanë të nevojshme të futen në rreth për të shkuar për në Elbasan ose për të kthyer në zonën për rreth, devijojnë dhe shkojnë për në Tiranë. Destinacioni që është për Tiranë futet në këtë rampën që i themi ne dhe vazhdon për në Tiranë. Është një zgjidhje që funksionon shumë më mirë se sa kur kalonin në rreth. Nga ana tjetër, automjetet që vijnë nga Sauku drejt rreth rrotullimit të Tek, tani sipas itinerarit të ri, do të duhet të vazhdojnë në mbikalimin pranë terminalit të Juglindjes, pas Tek, për të dalë tek rreth rrotullimi. Jemi pikërisht në zonën ku është bërë devijimi i trafikut dhe do kryen punime për mbylljen e rrugës zbritëse që vinte nga Sauku për në drejtim të terminalit, rreth rrotullimit të terminalit lindor të autobusave, e cila nga tani e tutje nuk do të shërbejë për qarkullimin e mjeteve, por do të shërbejë vetëm banorëve që lidhen me këtë pjesë të rrugës.
nuk do ketë hyrje dalje të automjeteve në rrugën kryesore që shkojnë tek rreth rrotullimit. Në rrugën e vjetër të Saukut janë vendosur bloqe betoni, pas përfundimit të punimeve ato do të hiqen, ndërkohë që ky segment do të shërbejë vetëm si rrugë dytësore për banorët e zonës dhe nuk do të mund të futen në unaz nga ky aks. Pikërisht jemi tek vendi që është bllokuar qarkullimi. Kjo është pjesa që po themi që vinte nga Saukun në drejtim të rreth rrotullimit të terminalit lindor. Tani automjetet nuk do të kalojnë, nuk do të jetë hapur për qarkullimin, por do të përfundojnë mbi urën që është pasmeje dhe përfundon në anën e pasme të terminalit për të shkuar tek rreth rrotullimi. Ai që do të ketë nevojë. ARSH-i kërkon drejtuesve të mjeteve të jenë të kujdesshëm pasi ende punohet. Kemi ardhur në fund të Shqipëria sot. Për më tepër, unë ju ftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al, do të gjeni gjithçka në këtë web, gjithashtu mund ta ndiqni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Kolegja Kassandra Pali vjen në edicionin e mesditës, qëndroni me ABC-n.